Këndërmiq, përshëndetje dhe mirë se takohemi. Jemi sërish në këndërshtrim në takimin e përjavshëm. Do të flasim sot për psikozën e emigrimit. Populli shqiptar është një prej popujve që më së shumti ka emigruar, veçanërisht në këto 30 vitet fundit ka një emigrim prej vetëm Shqipëria prej së paku 1.7 milion banorësh, një shifër e cila ndodh zakonisht në raste luftash apo konfliktesh sociale. Po, cilat janë motivet që i kanë shtyr shqiptarët që të emigrojnë në këtë masë kaq të madhe dhe cilat janë, po themi, shkaktarët që e bëjnë një shoqëri kaq të pa rahatshme. Për të folur mbi këtë temë, unë kam ftuar sot një prej aktivistëve të qendrës qytetare, i cili është angazhuar pikërisht me statistika rreth kësaj psikoze, kësaj problematike, dhe e ka parë këtë më në detaj. Jemi me Migen Qiraxhi. Migen, mirë se vini. Faleminderit për ftesën. Migen, le ta nisim me një pyetje kështu personale. E keni menduar ndonjëherë ju vetë të emigroni, të ikni nga Shqipëria si shumë prej shqiptarëve? Po shikoj, është e çuditshme sepse njeriu kalon në faza të ndryshme të jetës. Sigurisht që kur je një djalë i ri, mbase e ke pak më të bindur idenë që ky është një vend që ka nevojë për kontributin tënd, edhe jem pak më idealist. Pastaj njeriu fillon edhe një bashkëshorten e vet, bëhet me fëmijë, edhe variablat të cilat të ushtrojnë presion për të larguar vendin për një jetë më të mirë, sigurisht që shtohen. Dhe unë kam familjarë që ndodhen jashtë vendit, por sigurisht që prekosh i rezistoj ideja se duhet të qëndrojmë brenda vendit edhe duhet që të kontribuojmë brenda vendit. Dhe shpresoj shumë që të mos fitojnë ata të cilët janë përballë pal në këtë betejë, kështu që unë besoj që vendi jon sigurisht nuk ka oportunitetet që kanë vendet e zhvilluara, por absolutisht që ne kemi përgjegjësinë që t'i arrijmë ato vende dhe për ta krijuar shoqërinë më të mirë për brezat që do të vinë. Kështu që pra, absolutisht edhe ti je josh në një farë në momentet caktuara me iden për të ikur, por se ka dominuar ky lloj arsyetimi për të qëndruar këtu. Prandaj nuk doja t'i jap një përgjigje definitive për të thënë që jo, un kam vendosur sepse të qëndroj këtu, sepse në fakt familjet shqiptare ose të gjithë ata të cilët kanë vendosur të jetojnë këtu, jam absolutisht i sigurt që janë në një betejë mes atyre të cilëve kanë jashtë apo në një betejë mes njerëzve të cilët i rrethojnë, duke i treguar rrugët se sa mirë është të emigrosh ose se sa sukses do kesh nëse do të emigrosh, që në të gjitha rastet mund të jenë edhe objektive, mund të jenë edhe të arsyeshme, por gjithsesi unë besoj që vendet zhvillohen nga pjesëtarët e shoqërisë ku ndodhen. Ne kemi zgjedhur shpeshherë rrugë të cilat presim shpëtimin nga jashtë, por gjithsesi anëtarët e një komuniteti do duhet që të tregojnë të vetëdijshëm në një moment caktuar që fatet e standardeve të mënyrës se si ata jetojnë brenda një komuniteti përcaktohen nga vetë ata, dhe kjo sigurisht që do duhet që të korrektohet në marrëdhëniet se si ne bëjmë shtet, sepse ai është se tu është motori dhe gjeneratori kryesor i ndryshimeve sociale, po edhe se si organizohemi si komunitete edhe kërkojmë më shumë në vendin tonë. Sigurisht që ne shumë gjëra na mungojnë, por do duhet që t'i kërkojmë ato. Kur i kërkojmë, shpesh ka sakrifica, humbje vendit punës, presione, por që nuk është edhe pa sakrific momenti kur ti merë plaçkat edhe e le vendin tënë, duke lënë familjar, duke lënë prindër, dhe duke u gjendur në një vend i cili vështirë se mund të bëhet ndonjëherë njësoj si vendi jote, dhe vështirë se mund ta ndjesh shtëpi një vend tjetër larg territoreve ku ti në fakt ke pjesën e përkatësisë komunitare. Ndërkohë, ju me ekipin e qendrës qytetare jeni munduar që këtë problematikë ta sitni dhe në kuadrin e statistikave, e të dhënave konkrete dhe reale në teren, se cilat janë, po themi, shifrat të gjithë ndjejmë që shumë të afërm tanë kanë emigruar dhe kanë hikur, por se normalisht nuk kemi marrë me shifrat. E cilat janë disa prej statistikave që keni arritur të nxirë në këtë bilancë? Në fakt, ne të fokusuar më së shumti tek çështjet e rinisë, sigurisht që kemi pasur mundësinë që të ndërtojmë disa statistika, po edhe të kombinojmë për të pasur një pasqyrë edhe bashkë se çfarë se ku ndodhet vendi jonë në raport me dhënat të cilat vinë si rezultat i kësaj çështje, pra emigrimit.
Ne sot ashtu siç edhe ju e përmendët, në 30 vite tranzicion, dhe pse do, të dalim nga një politikë izoluese gjatë periudhës së komunizmit, ka shkaktuar në këto 30 vite 1.7 milion shqiptar të larguar nga vendi i tyre. Sigurisht që kur fillojnë bëhen shifrat pak më të mëdha, humb sensi dhe nuk kupton se çfarë janë këto 1.7 milion. Por nëse e zbërthejmë, ju duhet të kuptoni që janë pothuajse 56.000 shqiptar të larguar çdo vit. Që do thotë qyteti jon nga ku ne vim, qyteti Pogradecit, është një qytet i larguar çdo vit nga. Pra çdo vit nga një Pogradec më pak në çdo vit në vendin ton largohet nga një qytet me madhsinë e qytetit Pogradecit dhe sigurisht që kjo është pak e ndjeshme sepse qytetarët ikin në mënyrë diskrete dhe jo. Po e bëra këtë paralelizëm për të kuptuar shkallën e dramës në cilën ky vend po përjeton. Dhe ne gjithashtu jemi në fakt tashmë të tekaluar nga një proces ku në vitet e sa dala nga komunizmi, 90-2011, jemi një proces ku atëhere largoheshin krye familjarët për të siguruar familjes një jetë më të mirë, ose kryesisht të varfrit për shkak se nuk gjenin hapësira në vend. Pra ishin vitet 90 kur dikush të shkonte, ishte në po them, në zgrip të jetës së tij, do të shkonte diku thjesht të ushqej. E vërtet, kurse tashmë morfologjia atyre të cilët dëshirojnë të largohen ka ndryshuar. Të varfrit pothuajse kanë të pamundësuar më të largohen. Domethënë kemi shumë pak nga këto sakrificat që bënin me këmbë për në Greqi apo me gomone për jashtë vendit. Dhe sigurisht që të pasurit tashmë kanë filluar edhe të preferojnë shpërnguljen e tyre nga vendi, ata që paguajnë më mirë. Dhe ky është një fenomen jashtëzakonisht i cili duhet na shqetësojë, ndërkohë që nuk kemi më emigrimin e kryefamiljarëve, por kemi emigrimin e fëmijëve, të cilët zgjedhin një mundësi më të mirë për tu arsimuar. Sigurisht që dikush mund të thotë që ose ne e shohim justifikimet nga qeverisësit, e shohim se ky është një fenomen normal. Në çdo vend emigrohet, shqiptarët kanë emigruar gjithkohës. Ne nuk jemi këtu për të vënë me shpatulla pas murit gjithë ata që emigrojnë, sepse sigurisht ne nuk mund të themi që shikon nuk është një vend më i mirë, nuk është një jetë më e mirë. Por emigrimi është një mekanizëm zhvillimi për çdo shoqëri, porse motivet pastaj bën diferencë se në çfarë kushtesh emigrojnë dhe pse emigrojnë. Sigurisht ne nuk duhet të vendosim në përgjithësi ata që ikin, por ne duhet të shqetësohemi, sepse ky është një fenomen shqetësues në fund ditës, i cili në fakt lidhet me të gjithë pasojat që mund të shkaktojë një shoqëri. Një filozof polak, mos gaboj, thonte që emigrimi është si ti të marrësh pjesë në funeralin tënd. Domethënë je duke shoqëruar trupin tënd për në botën e përtejme. Kështu që edhe në vendin ton, përcjellja me kaq pak tension, edhe kaq pak përgjegjshmëri nga aspekti edhe politik bërës, që sjell ndryshimet më të mëdha. I kësaj çështje sigurisht që është një amnezi dhe një lloj mpirje, të cilën ne nuk po refuzojmë ta trajtojmë. Do doja të sillja ndërmend që vitet e fundit ky është një fenomen që është shtuar më shumë. Nëse në statistika të rregoheshën, nëse në vitet 2015-16, 60% e shqiptarëve e të rinjve kryesisht donin të largoheshin nga vendi, sot me kalimin e viteve, në 2018 kur kemi bërë ne matje ka qenë 71% dhe në një raport të fundit të para pak muajve ne jemi në shifrat e 79%. Pra një rritje e frikshme e dëshirës për të larguar nga vendi dhe veçanërisht e të rinjve në këtë rast, jo thjesht po themi kategorive të tjera, po të rinj të cilët e 18-35 vjeçarët që janë edhe motori edhe si thua një formë shpresë. Por nëse shohim këtë të dhënë, në fakt kjo duket një dhënë e cila është shqetësuese, por unë do doja ta kapim në një perspektivë tjetër. Ka shumë që ja dalin të largohen nga vendi. Sigurisht udha e mbarë ju qoftë dhe paçi një jetë sa më të lumtur. Por unë mendoj që ne duhet të shqetësohemi për një komunitet kaq të madh që dëshiron të ikë. Edhe dështon t'ik, sepse unë jam i bindur që 80% sot nuk kanë pasur mundësi t'ikin. Për të statistika me të rinj që janë këtu, që duan t'ikin, por nuk kanë hikur dot. 80% duan, nuk ja kanë dalë dot. Kanë dështuar t'ikin. Dhe kanë dështuar t'ikin. Tani çfarë ndodh me një komunitet i cili në fakt dështon t'ik, por e ka mendjen qëndron brenda dhe e ka mendjen jashtë. Dhe unë doja të cilja një fakt e cila vjen nga familja ime, rreth viteve 97-98 kur ishin edhe pak të razuara, për shkak të disa familjarëve të tjerë në Shtetet e Bashkuara, familjarët e mi donin të emigronin dhe donin, ishte si thua, ngritur mendja për të lënë Shqipërinë. Dhe në vitet që tentonin për të ikur, në 5 vite shtëpia jo nuk u lye asnjëherë. Që do të thotë, një njerëz i cili e ka mendjen për të larguar nga vendi,
sigurisht që do lej shpinën e tij pa rregulluar dhe do nuk do të kushtoj vëmendje vendit vet. Dhe gjithë kjo masë e madhe, 80% e qytetarëve, kryesisht të rinj, të cilën duan të lënë vendin, e kanë sot të pamundur ose është luks ti kërkosh atyre të marrin pjesë në proceset e konsultimeve publike që bëjnë autoritetet qytetërore, apo të marrin pjesë në protestat e tyre. Pra janë të pavëmendshëm ndaj realitetit dhe problematikave dhe mundësive për të kontribuar dhe për të zgjidhur situatën. Ky është një komunitet totalisht gri. Do të thonë është një kategori totalisht gri e cila në fakt e dëmton jetën tonë edhe për shkak të kësaj lloqasje që ata ndërtojnë. Sepse nuk janë as këtu as atje në infermiere. Nuk janë as këtu as atje dhe e shikojnë të tepërt të merren të bëjnë pjesë e proceseve vendimarrëse apo përmirësuese të një shoqërie. Kështu që sigurisht që këshilla jonë edhe puna jonë edhe me ekipin e qendresës është për t'i bërë të kuptojnë që edhe nëse ti ke një plan afatshkurtër apo afatgjatë për të lënë vendin, sigurisht që nuk duhet të shterojnë energjitë për të marrë pjesë në proceset demokratike të vendit edhe për të ndërtuar standard, sepse në fund ditës jo të gjithë suksesojnë për ta lënë vendin edhe në qoftë se ne e pranojmë si të mirëqenj që nuk kemi çaj bëjmë me këtyre individëve, sepse edhe në raport të qytetarit shumë pak mundësi ke mekanizma për ta ndryshuar këtë situatë. Sigurisht që nëse je vendimarrës, nëse je politikëvërës, ti ke jashtëzakonisht më shumë mekanizma për t'i treguar qytetarëve se si mund të bëhen kontributor në vendin tënd. Por në aspektin e kapaciteteve të qytetarëve, të cilët i drejtojnë qytetarit, sigurisht që ne kemi pasur mundësi të bëjmë këto thirrje që për aq kohë sa jeni brenda vendit, do duhet që të merrni pjesë në proceset e ndërtimit të vendit dhe unë vlen të theksoj që ka shumë miq të mi të cilët planifikojnë largohen nga vendi dhe nuk bëjnë as fëmijë, janë të lidhur, janë kanë ndërtuar një familje të vogël me bashkëshortet e tyre dhe planifikojnë të lindin fëmijë kur dalin jashtë territorit. Domethënë imagjinojeni se në çfarë rrethi vicioz hyn një shoqëri kur ne kemi këtë lloj çësje. Duket vërtet se si psikoz për të emigruar dhe ndoshta për t'u arratisur, pra duket dhe si një lloj arratisje ndaj qytetarisë, ndaj përgjegjësive që çdo individ ka në familjen e tij, në raport me qytetin e tij, me vendin ku ai jeton. Është vërtet, mua vjen mirë që ju e quani psikoz, edhe fusni këtë termin. Se duket si infektive, sepse sa më shumë shtohen rastet, po themi motivojnë dhe të tjerët dhe kjo krijon një lloj paqartësie, porse një lloj përhapje të saj. Absolutisht, kjo është një proces i cili përshkallëzohet. Do të thënë, qytetarët kur marrin sinjale, të cilat do duhet që ta lëmë vendin dhe sigurisht që ne gjejmë shpesh herë në retorikën që ky vend nuk bëhet, do bëhet shumë e vështirësi. Gjithë qytetarët fillojnë edhe formojnë sjelljen e tyre rreth kësaj politike, duke refuzuar në fakt që të japin kontributin ose të sakrifikojnë për vendin e tyre. Sigurisht që ne jemi një demokraci disi jo funksionale, kemi disa standarde të cilat nuk kemi të kënaqur, por në fund ditës i kemi dhe ato kaq pak sa kemi arritur sigurisht janë rezultati i një sakrifice të tjerëve përpara nesh. Sigurisht ka sakrifica e rilindasve për ta bërë shtetin ton autonom dhe për t'i vënë një identitet dhe për t'i dhënë gjuhë, sigurisht ka më vonë sakrifica atyre të cilët u përballen me komunizmin, sakrifica atyre të cilët rrëzuan komunizmin gjatë fundit vet, edhe sakrifica e shumë intelektualëve të cilët mundohen të mbajnë standarde sot. Kështu që sigurisht që standardet e lirisë në të gjitha vendet e botës nuk janë arritur pa sakrificë. Edhe vendet ku njerëzit synojnë të emigrojnë janë ngritur po gjithashtu me sakrificë, po dhe mbahen gjithashtu me sakrificën e njerëzve vizionar. Kjo dëshira dhe lodhja e qytetarëve për të kontribuar, sepse nuk ja vlen të sakrifikosh për këtë vend, sigurisht që shpeshherë bëhet e pakuptimt dhe bëhet jo produktive. Sepse në fund të ditës çdo kush që lë shtëpinë vet dhe merr plaçkat për të emigruar, është duke konsumuar në vetvete një sakrificë. Kështu që e gjithë kjo energji që ti harxhon për ta arsimuar, sigurisht që mund të fokusohet tek gjithë ato elemente të cilat e përmirësojnë vendin tonë, duke u gjendur përpara zyrtarëve të cilët i kërkojnë llogari, duke u gjendur përpara këshillave bashkiak për të kërkuar më shumë llogari në vendimarrjet që bëjmë për qytetin, duke marr pjesë në protesta, peticione dhe angazhime qytetarë që jo domosdoshmërisht janë ato të cilat shpërfaqen dhunshëm. Edhe ndonjëherë janë edhe ka forma edhe të paqme dhe absolutisht po. Ne kemi arritur gjejmë zgjidhje për probleme të vogla dhe duke u organizuar në mënyrë online nëpërmjet Facebookut, pa lëvizur askush nga karigja apo nga zyra. Kështu që
E gjithë ky proces, sigurisht që bëhet më vështirë për gjithë ata aktorë të shoqërisë civile, që do duhet të nxjerrin nga përgjumja gjithë komuniteti i cili është jo i fokusuar tek vendi, por në fund të gjitha këto dhëna ne na japin edhe rezultate të menjëhershme në cilat janë problematike në ekonominë e vendit. Që do thotë, nëse kaq shumë qytetarë shqiptarë e lëm vendin, sigurisht që ne do kemi deficiencë në efektivitetin apo në produktivitetin që kjo shoqëri ka me të mirat materiale, sociale po edhe shpirtërore. Që do thotë, në fund ditës do bëhet një shoqëri që prodhon më pak, në fund ditës do bëhet një shoqëri që konsumon më pak të mira materiale dhe ky bëhet një cikël i mbyllur ku në fakt të gjithë pasaj do drejtojnë syt drejt largimin pra, dhe ato pasuri që i lëm kur hikim, pasaj zhvlerësohen edhe më tepër. Mos ndoshta ky është një vend migen i parë e hatshëm për të jetuar. Pra, cilat janë disa prej motiveve, sepse e thamë që në vitet 90, në kushtet e eksodit, ikën kushmundi, dhe iku për një co bukur, i thonë. Kurse sot po hiki njerëz të arsimuar, njerëz që ndoshta kanë ngritur dhe një biznes këtu, njerëz që ndoshta kanë dhe një farë të ardhme ekonomike, nuk janë në kushte, po themi të vështira ekonomike. Mirë po hikin, sepse ndoshta nuk janë të qetë, ose nuk janë të motivuar. Për çfarë është tyn duket e habitshme kjo? Sigurisht që mbase ka shumë faktore edhe për të diskutuar është i paraqitshëm apo jo. Unë do doja në fakt cilja, unë jam duke lexuar një libër tashmë dy autorë amerikan të cilët tregojnë se në fakt kombet, varfëria e kombeve apo standardet e kombeve lidhen drejt për drejt me qeverisjet e tyre. Pra, nuk ka një vend të paraqitshëm që ty të shkaktoj varfërinë apo mungesën e standardeve, nuk ka një vend që për shkak të besimit fetar është më i zhvilluar apo më i pazhvilluar për të suksesuar edhe për të pasur standarde, nuk ka një vend i cili për shkak të etnisë është i bardh, i zi, i verdh, sukseson sa i përket standardeve, por standardet janë të lidhura drejt për drejt me vendimarrjen e të zgjedhurve të tyre. Që do të thotë, nëse ne dështojmë të zgjedhim, apo nëse ne dështojmë të qeverisemi nga një elite e cila do marrë vendime të drejta për shoqërinë, ajo e përcakton një vend të jetë i rehatshëm, ajo e përcakton një vend të jetë me standardet larta ekonomike, të jetë një vend me punësi të lartë, të jetë një vend me të mira, me një standard të lartë të sistemit shëndetësor. Kështu që unë besoj që ne tashmë e dim që e vetmi arsye pse disa kombe janë të varfra dhe disa kombe janë më pak janë më shumë të pasura apo kanë më shumë standarde, lidhet drejt për drejt me vendimarrjen të politike të përfaqësuesve të zgjedhur në fund të ditës. Pra, është standardi i drejtësisë në përzgjedhjen e njerëzve, po themi kompetent, qoftë në politikat zhvilluese, qoftë pastaj edhe në instanca të tjera. Që lidhet në një farë mënyrë edhe me nivelin intelektual dhe arsimor të gjithë popullatës që ka vetdijen për të zgjedhur si vendimarrës për veten e tij më të mirë të asaj shoqërie. Ne mbase këtu mund të kemi dështuar për gjitha elementët që ne sot i dim, diku për shkak të dhunës, diku për shkak të presionit, diku për një shkak të një sistemi nepotik të ndërtuar ku disa njerëz zgjedhin të qeverisin vetëm për të ndarë të mirat materiale, financiare, ekonomike, brenda rrethit vet social dhe lënë një shoqëri të tërë pa standarde. Pra, nëse ne diskutuam pak më parë se çfarë duhet bëjë një qytetar nga ana e vet për të mos emigruar ose cila është pasoja e një mentaliteti emigrues apo psikoza e një mentaliteti emigrues, ne do duhet të kuptojmë që ka edhe një strukturë shumë të madhe i cili ose e furnizon këtë lloj fenomeni ose e ndalon, e cila në fakt është elita politike. Dhe nuk dua të bëhem gjykues tu as për njërin palë që qeveris apo as për palën tjetër që do qeveris në të ardhshme apo ata që kanë qeverisur. Këtu bëhet fjalë për një grup njerëzish i cili është në dieni të gjitha këtyre faktorëve, elementëve dhe nuk merr asnjë mas apo nuk merr asnjë politik për ta zhbërë këtë situatë. Dhe un po ju sjell disa statistika të tjera. Shqipëria arsimon sot 18.000 të rinj jashtë vendit vet. Ndërkohë që edhe Serbia, kjo është një shifër tregon që se shumë të rinë edhe arsimin shohin të lidhur me, po themi, me benefikt jashtë, me migrimin. Po, absolutisht po. Ndërkohë që Serbia, e cila është një shtet diku te 4 herë më e madhe se ne në territor edhe në
në banor, ka vetëm 15,000. Pra ka më pak se ne të rinjtë cilët arsimojnë jashtë. Ndërkohë që në një moment mund të themi që këta që arsimojnë jashtë janë një potencial shumë i mirë për të kontribuar pasaj brenda vendit. Dhe statistika nga tregon që 94% e gjithë studentëve shqiptarë që studiojnë jashtë nuk kanë plan të kthehen dhe të kontribuojnë. 94% sigurisht. Tani, nëse ne do zgjedhim që të gjykojmë këta të rinj të cilët janë të pa dëshiruar për të kontribuar brenda vendit, unë mendoj që ne gabojmë, sepse ne duhet të kuptojmë incentivat që vendi jonë i ofron kur një i ri mirë arsimohet brenda vendit. Dhe ne me ekipin e qendresës pak muaj më parë patëm një bisedë me një nga intelektualët e qytetit, i cili kishte përfunduar studimet e tij doktoraturës në Oxford dhe kishte vështirë të zinte vend në auditoret e Shqipërisë. Kështu që pra përvojën e tij që kishte në një universitet më të mira, e kishte të pamundur ta ofronte në universitet të shqiptarë dhe niveli ishte në dispozicion të vendit tonë, megjithëse vendi jon ka një nevojë të frikshme për këto kapacitete intelektuale që të vendosen në katedrat e universitetit tonë. Ndërkohë që kjo është një formë sjellje dhe ne jemi në kufi të diskutimit nëse ka incentiva, nëse në këtë vend është programuar apo është planifikuar që kjo lloj emigrimi të funksionoj. Që do thotë, nëse mase bëhet shumë e thjeshtë, nëse një elit njerëzish kapin drejtimin e vendit dhe kapin këtë shtet. Sigurisht që në këtë ata nuk kanë mundësi që të kënaqin të gjithë njerëzit, sepse do kënaqin me të mira materiale vetëm grupin e tyre. Ndërkohë që të gjithë ata që duan një jetë më të mirë ose do duhet që t'ia mbyllin derën për t'u larguar. Ose do duhet t'ia mbyllin vendin, siç ia mbylli sistemi komunist. Sistemi komunist 45 vite më parë, pa kush donte standarde më të mira se sa ajo që ofronte komunizmi, se sa ajo që kishin vetë ata të grumbulluar për veten e tyre, metodat ishin të frikshme: terrori, vrasjet, burgosja. Ndërkohë që tashmë jetojmë në demokraci dhe mbase format janë më të lira, kush do një sistem më të mirë, kush do standarde më të mira për jetën, ne i tregojmë dyert. I japim dyert dhe i themi shko gjije diku tjetër. Ndërkohë që kjo është edhe fatkeqësia dhe në një rreth ciklik ku ata të cilët ndodhen brenda nuk kanë një vokacion më të lartë për standardet që do duhet të kenë, sepse ata që e kishin janë duke emigruar. Kështu që sigurisht që kam do duhet të ketë momente kthese. Ne në historinë e vendit tonë kemi treguar që ka momente kthese, intelektualët përpiqen dhe i gjejnë vokacionin për të orientuar qytetarët për të kontribuar. A do duhet të nis tani? Sigurisht që do duhet tani sepse të dhënat që disponojnë janë të frikshme. Ne kemi çdo arsye për një të ri apo për një qytetar për ta larguar nga vendi, sepse ne kemi një sistem të korruptuar ku nga Transparency International edhe në vitet e fundit, nëse gjithë rajoni kishte bërë hapa para, ne kishim rënë në renditjen e indeksit korrupsionit, pra ne tashmë e dim që kemi një shoqëri që është e ka ngritur nivelin e korrupsionit në kulturore dhe kjo sjell pasaj mungesën e oportuniteteve dhe krijimin e një nepotizmi ku vetëm të qenurit brenda një familje. Kjo shpjegon ata që vinë nga jashtë pastaj kanë vështirë që të integrohen në shoqërinë e tyre sepse standardet me të cilën kanë studiuar ndryshojnë shumë nga vendi i tyre. Ky është për të kthyer tek rikthimi i atyre të cilët ne kemi asete jashtë vendit. Edhe për shkak të pandemisë ne pam shumë njerëz që ishin jashtëzakonisht të mençur edhe të pozicionuar mirë në institucione ndërkombëtare, sepse televizionet futën Skype-in, me Skype mund vinte edhe një doktor nga Spanja dhe një doktor nga Anglia dhe një inxhinier IT-e nga Gjermania që punonin. Dhe pam që kishim ekspertë në gjitha fushat. Jashtëzakonisht shumë një diaspor me potenciale të jashtëzakonshme. A ndërton vendi jon mekanizma për të thithur trurin, atë që quhet brain gain? Nesërish, sipas statistikave më të fundit tregohet që jemi vendi i fundit i cili performojmë në aspektin e thithjes trurit. Që do thot, fenomeni i emigracionit nuk është fenomen që përballet vetëm Shqipëria. Përballen edhe shumë vende të rajonit. Para nesh janë përballë dhe vendet veçanërisht Evropës lindore. Ka patur një emigrim masiv, të cilat së fundmi kanë bërë politika të shëndetshme për kthimin e kapacitetit të tyre dhe ja kanë arritur suksesshëm madje. Sigurisht. Dhe vendet si
Slovenia, mos gaboj, janë Letonia, janë vendet cilat kanë pasur mundësi që të ndërtojnë politika jashtëzakonisht sukseshme sa i përket thithjes së trurit. Ndërkohë që ne në këtë aspekt jemi sërish të fundit edhe performojmë më keq nga të gjitha vendet e rajonit, duke i humbur shanset vetes për të krijuar një shoqëri më të mirë. Në fund të ditës ne do duhet të kuptojmë që largime të tilla sigurisht që do dëmtojnë edhe ato që janë në sistem afatshkurt. Pra ne kemi një sistem pensioni në vendin tonë që punojnë ata të cilët janë forcë pune dhe kontributet e tyre shkojnë për ata të cilët kanë punuar më parë dhe tashmë do të marrin pension. Nëse ne vazhdojmë në këtë formë ku sistemi i pensioneve do detyrohet nga buxheti i shtetit të subvencionohet, pra nuk është një raport i drejtë për drejtë, sigurisht që mund të rezultojë edhe në një kolaps të asaj që quhet sistemi i pensionit edhe që mund të kolapsojë edhe sistemin ekonomik në vend. Banka Botërore paralajmëron Shqipërinë se në 75 vitet e ardhshme, Shqipëria do ketë një moshë mesatare më të plakur në vend dhe projeksionet për 50-100 vitet e ardhshme është që Shqipëria të katandiset në 800.000 banor dhe në 800.000 banor ju paramendoni se sa janë të rinj dhe forca punëtore, do jenë një grusht të rinj që do kenë mundësi të punojnë brenda vendit. Pra duhet një kirurgji emergjente për ta parandaluar këtë hemorragji të shqiptarëve jashtë vendit vet dhe një zgjidhje të shëndetshme për ta bërë këtë trup pastaj sa më efektiv. Ne kemi bërë një shkputje shumë të shkurtër dhe rikthehemi bisedës tonë pas pak. Për miq, shihemi në pjesën e dytë. Rikthehemi në studio, po flasim për emigrimin, pasojat e saj, motivet dhe po mundohemi gjithashtu modestisht të diskutojmë se cilat janë disa prej mundësive për ta kuruar këtë plagë që me sa duket shqiptarëve nuk ju ndahet prej kohësh. Ato çka ju thatë Migen e bëjnë të frikshme situatën jo vetëm për rinin shqiptare, jo vetëm për të ardhmen shqiptare, por se dhe për të ardhmen atyre cilët drejtojnë dhe shfrytëzojnë këtë vend që qoftë tek, po themi, oligarkët e ndryshëm, qoftë tek elita drejtuese. Mos ndoshta duhet që të kemi edhe një qasje ndryshe ndaj edukimit të brezave, sepse duket sikur që në fëmijëri rriten me këtë ambicien për të hikur, për të emigruar, për të shkuar larg në vend të mëdhaja, vend të pasura. Mos ndoshta duhet të bëjmë një qasje tjetër qoftë ndaj vendit, qoftë ndaj njëri tjetër, pra si është këtë pjesën e edukimit. Unë falenderoj shumë e kanalizojmë bisedën e emigrimit për të funduar tek arsimi, sepse në fakt ne besojmë edhe tek qendresa me të rinë cilët po punojmë me çështjen e arsimit, mendojmë që zgjidhja afatgjata e qëndrueshme për çështjen e emigrimit, por edhe për shumë plag në sistemin ton të ndërtuar tashmë brenda vendit në Shqipëri, është çështja e arsimit. Dhe në 5 vite të monitorimit të arsimit, po thuaj se në gjitha aspektet e saj, ne mund të themi me bindje që sistemi jonë arsimor tashmë ka dalë jashtë mode, është një sistem arsimor demode, i cili në fakt furnizon vetëm deficiencën tonë. Dhe mund të themi me shumë bindje që ky është një sistem i dështuar arsimor të cilën neve po refuzojmë që ta risistemojmë dhe riformulojmë. Ndërkohë që gjitha vendet e botës, gjitha vendet me standard, po eksperimentojnë dhe janë avangard nësaj përket arsimimit apo ciklit të arsimit të fëmijëve, që tek kopshti, deri tek bërja e tij profesionist. Pra shohin arsimimin jo thjesht si një inerci që të gjithë vendet e kanë dhe dikush duhet të jetë në shkollë, po shohin si një mekanizëm të ndryshimit të ardhmes dhe politikave të vendit. Ka dy momente. Ne do duhet që të ngrihemi në nivelin makro për ta parë arsimin. Domethënë, çështja e arsimit përgjithsisht tek familjet shqiptare hyn tek debati se çfarë shkolle do ndjek djali, po unë ose vajza. Unë do doja që ta shfokusonim të ngjiteshim pak më lart. Si duhet ta shikojmë në arsimin nëse jemi politikë bërës, nëse jemi ndërtuar
shpëtues të fateve të një kombi, i cili në fakt nuk është në atë se çfarë do ndjek një individ në shoqëri dhe se si do ta ndjek, sa kushton dhe si kushton. Ndërkohë që në këtë aspekt ne do duhet të ndërtojmë një sistem të tillë ku të paktën në vitet e para të jetës, si një fëmijë e cilët futen në sistemin arsimor, gjitha vendet e zhvilluara po i kushtojnë vëmendje kreativitetit. Pra, e bombardojnë fëmijën edhe e fusin fëmijën në një proces kreativ, ku i zhvillojnë ati kreativitetin dhe të menduarit me kreativitet. Ndërkohë që nëse këto janë ciklet e para, pra parashkollori dhe fillimi, hapat e parë në sistemin e shkollës, në pjesën e dytë, gjimnaz edhe ato cilat janë para universitar, do duhet që në fakt, ashtu si që bëjnë vendet e tjera, të forcojnë punën në grup, të forcojnë teamwork, i zilin në fakt janë dy elemente, pra kreativiteti dhe teamworku në vendin tonë, po thuaj se janë të pa ezauruar atë. Ne jemi dhe ishë që jemi shumë skeptik dhe nda njëri tjetër. Dhe nda njëri tjetër. Ju mund të shikoni, gjithkush mund të shikoni edhe në klasa dhe në universitet, shumë e vështirë të bësh tre student bashkë për të punuar një punë grupi. Dhe kjo sigurisht që dëmton në afat gjatë në procesin se si ata dalin dhe bëhen pjesa ekonomisë të vendit dhe se si duhet të ndërtojnë. Më pas, kur ata hynë në sistemin universitar, ti punon për të ndërtuar një njeri profesionist edhe një njeri të denjë. Pra nëse ciklin e parë ti e bën një qytetar të mirë, pasaj fillon edhe e bën një funksionar të mirë, një ingranaj të mirë të një procesi ku do duhet ai të vendoset. Më pas i e ke mbaruar gjithë të cikl, sigurisht që vendi ka nevojë për ekselentët, për ata që janë beautiful mind, që janë mendje të zgjuar, që e çojnë vendin në inovacion dhe e çojnë prodhojnë të mira materiale. Si funksionon kjo? A mund ta bëj Shqipëria me forcat e veta? Për shembull, ne jemi tashmë përballë një vendimi të kryeministrit të vendit, i cili ndërpreu bursën e ekselentëve. Pra, të rinj të cilët ndiqnin universitetet më të mira të botës me ndihmën e shtetit. Mbyllja e kësaj bursa ose mbyllja e kësaj praktike sigurisht që na çon hapa mbrapa në ato slogane ku thonim që ne ja dalim me forcat e brendshme. Pa skepticizmi paskarit në ato nivele sa dhe qeveria nuk u beson më të mirëve sigurisht në vendin e vet. Ky ka qenë një mekanizëm i keq përdorur në vitet e fundit nga qeverit e ndryshme, ku në fakt bursat e ekselencëve ishin parë vetëm si bursa për të shpërblyer fëmijët të cilën mbanin mbiemra deputetësh, mbiemra personazhe të njohura dhe meritokraci. Për shkak të mungesës së menaxhimit dhe vendosjes së meritokracisë, ne marrim një vendim për ta mbyllur fare. Dhe kjo është absurde. Tani, nëse ne e marrim këtë vendim, ju duhet kuptoni që kombet performojnë me njëra tjetrën dhe çfarë bëjnë kombet e tjera për të arritur këtë. Për të ndërtuar një universitet do jashtëzakonisht shumë vite, do jashtëzakonisht shumë lek, do jashtëzakonisht shumë kapacitete humane që nuk ndërtohen brenda ditës. Dhe ju mund ta kuptoni, gjithmonë ta kuptoni që jo të gjitha vendet kanë kapacitete për t'i bërë këto të treja bashkë. Kështu që gjitha kombet përdorin universitetet e vendeve të cilat i kanë arritur këto. Dhe eksaktësisht, nëse sot janë dy gjigendërit ekonomisë përballë njëri tjetrit, Amerika dhe Kina, unë do t'ju sjell një detaj ku në fakt prej Kinës shkojnë në universitetet më të mira të Amerikës 300.000 studentë në vit. Këta shkojnë në mënyrë vullnetare, private apo të mbështetur nga këto janë të miksuara. Po sigurisht që pjesa më e mirë çohen është pjesë e programit dhe strategjisë. Programit dhe strategjisë së një vendi për të arsimuar, megjithëse janë kundërshtar dhe përballë njëri tjetrit, i njohin të mirën e universitetit dhe pasaj marrin kapitalin me vete. Një shembull tjetër është rreth viteve 70-80, presidenti i Singaporit vendos që të nxjerrë 1500 studentët më të mirë nga Singapori për t'i shpënd dhe t'i shpërndarë në universitetet më të mira të botës dhe masi arsimoni kishin detyruar që të ktheheshin brenda vendit. Dhe kur kthehen brenda vendit, presidenti u jep një buxhet të majmë dhe i thot, ju do të bëni një kompani me çfarë keni mësuar, dhe nëse ja dilni do gëzoni të mira, nëse s'ja dilni, ju nuk shihni asnjë lloj pune në administratën shtetërore dhe vendi ja u bën në një farë mënyre haram kontributin që ju kemi dhënë. Ata të rinj u kthyen, morën mbështetjen e shtetit dhe sot Singapore Airlines, që është një nga kompanitë më të suksesshme ajrore, mori jetë për shkak të kësaj skeme. Kështu që
kshu funksionojnë shtetet dhe kshu funksionojnë kombet për të marrë më të mirën nga universitetet më të mira të botës. Ndërkohë që në këtë vend ne e ndërprem këtë. Ne e ndërprem këtë projekt. Dhe këtu ka vetëm disa programe të huaj, të cilët për shembull shteti Anglisë u jep bursa dhe jashtëzimon të rinj shqiptar në Angli dhe i detyron të kthehen prapë në Shqipëri. Domethënë, sigurisht. Edhe vendet partnere jona mendojnë më pozitivisht dhe mendojnë më në afat gjatë dhe më me strategji se ne për të ardhmen tonë që do duhet që ta korrektonim dhe do duhet që të jepnim drejtim si e vetmja mënyrë për të dalë nga kjo situatë dhe për të dalë nga ky rreth vicios i cili mban emrin arsimit, edhe nëse ne nuk investojmë, edhe nuk ndryshojmë qasjen kundrejt arsimit, ne sigurisht që mbas 10 viteve me më shumë thinja, me më shumë angazhime do jemi duke diskutuar të njëjtën çështje, sepse ata të cilët kanë vendimarrje në vend nuk vendosin që ti kushtojnë vëmendje kësaj çështje i cili është thellësisht në interes të qytetarit, por fatkeqësisht mund të mos jetë një interes të tyre i cili do prodhoj njerëz të cilët mund t'i zvendësojnë. Kështu që kjo është frika mbase e politikës për t'u sjellë dhe për t'u qasur ndaj arsimit në mënyrë të drejtë. Kështu që me sa duket arsimi është e vetmja mundësi dhe e vetëm mekanizëm i cili pastaj do të ndryshojë edhe standardet e drejtësisë dhe integrimit dhe shumë fushave tjera. Kështu që le të fokusohemi, le të sakrifikojmë nëse jo në nivel, po themi, e qeveritar dhe shtetëror, së paku në nivel komunitar dhe qytetar për arsimin e vetëve tona dhe të qytetarëve. Miqë, unë të falenderoj për kohën dhe gjithë këto argumente që na sollët. Faleminderit edhe unë. Për mi që këtu e mbyllim dhe takimin e sotëm, falenderim dhe për ju që ndruat me ne, do të jemi sërish në javën e ardhshme, kalofshi mirë.